Me kalimin e kohës, ata rrobat i bie, ata parfuma, ata çdo gjë, ata mask i bie. Edhe aty fillon problemi. Edhe mendoj që ka edhe ata mit se pas 4 ose pas 5 vite fillon probleme, edhe më mendoj që është kjo, sepse ne mendoj që është më e fuqishme për të dashuruar i zhveshur. Po, jo literalisht. Jo literalisht, por Por ashtu i siç zhveshur. jemi, Po, ashtu siç jemi, po. Po, sepse kështu ishte Kështu ishte edhe vërtet, për ne dhe mendojmë që kjo është shumë e rëndësishme. Nëse ti tregosh realisht ashtu siç je, ndoshta do evitosh ato keqkuptime më mbrapa, se do thuash pastaj po prit se ky nuk është ashtu si unë e njoha në fillim. Kështu që nëse realisht duan që të njohin dikë dhe mendojnë se ai është i duhuri, më mirë trego ashtu siç je. Me ato sfidat që ke kaluar, me ato ndoshta jo të mirat dhe të mirat që ti ke. Po fundja thua unë ky jam. Kjo jam, por jam i gatshëm që të përmirësohem, që të bëhem një person më i mirë. Mishe thua me Nedin dhe Joridën.